zyrtar lidhur me këtë histori. Zoti Gojaj, a duhet të jenë objekte të sigurisë dhe të mbrojtura e këto objekte ushtarake, duke pasur parasysh edhe kishim një stërvitje të NATO-s në Shqipëri, po ndërtohet një bazë NATO-s në Kuçov, nga ana tjetër kemi një bazë amerikane që do vendoset në Shqipëri. Shiko, duhet kemi një parasysh. Objektet e ushtrisë ndajnë në disa nivele. Pra ka nivele të sigurisë lartë, nivele të sigurisë pasme dhe nivele të sigurisë dhe objekte të cilat nuk përbëjnë një nivel sigurie, por ashtu si shta edhe gazetari i parë, zotria, ato janë, për shkak se janë objekte në pronësi të ushtrisë, ato e kanë një sistem roje, toni, po nuk përbëjnë në i rëndësi të veçanë, pra nuk hyjnë në objekte të rëndësisë të veçanë. Pra në këtë aspekt ato ruhen dhe po të shohësh edhe nivelin e këtyre objekteve të ndryshme në rubrikën e Shqipërisë, ato ndryshojnë, për shembull, po të marrim bazën e Pasha Limanit, cilët ju dhatë një kronik pak më parë, para disa minutash, pra ajo është një bazë objekt i rëndësisë veçantë, i cili mënyrën e ruajtjes e ka ndryshe, për arsye se kemi disa VKM të Republikës së Shqipërisë, të qeverisë shqiptare, cilat përcaktojnë mënyrën e ruajtjes së objekteve, të cilat ndajnë objekte të rëndësisë veçantë, objekte të jo të rëndësisë veçantë, objekte administrative, pra të gjitha këto kanë mënyrën e tyre të ruajtjes dhe në këtë aspekt kjo procedurë është ndjekur, pra po të shohim Pasha Limanin dhe po të krahasojmë Gramshin dhe Poliçanin, janë dy procedura të ndryshme të ruajtjes. Pra në Pasha Liman nuk afrohesh dot, pasi perimetri është shumë i madh i ruajtjes, ka përveç rojeve statike, ka edhe roje lëvizse, ka edhe norma të tjera sigurie, cilat përcaktohen me VKM në raste të tilla për të tilla objekte të kësaj rëndësie. Po nëse nuk janë kaq të rëndësishme, për çfarë ju duheshin, ta supozojmë, nëse janë spion? Do të kemi një parasysh. Kjo loja e spionëve është pak, shiko, nuk është një sillpunë medalje që ka një anë të majtës, një anë të djathtë ose një para një mbrapa. Loja e spionëve është si puna e kaleidoskopit. Kemi hapur disa loja spionësh. Sa herë që do lëvizësh, do të shohësh një figurë të re. Kjo është puna e spionëve. Pra, ata unë normalisht që mund të shfrytëzohen edhe nga rrjetet spionazhi. Do të kemi një parasysh që me fillimin e operacioneve luftarake në Ukrainë dhe luftës në Ukrainë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çdo vend e tjera të NATO-s, por edhe vetë rusët monitorojnë çdo lloj blogu, çdo lloj komunikimi elektronik, çdo lloj rrjeti social për çfarë lloj gjëje. Pra, njerëz të tillë që hedhin fotografi që mën ato monitorohen nga shërbimet sekrete dhe nuk është thënë që ata të jenë çuar nga shërbimet sekrete me dieni. Ata mund të kenë mbajtur, mund t'i ketë ofruar dikush që shikosh një bazë ushtarake, kështu duhet bërë filmim dhe por duke qenë se baza nuk ka ndonjë rëndësi, unë më tepër e konsideroj këtë si një disa persona që kanë ardhur edhe më parë në Shqipëri, siç tha edhe zotëria nga Amerika, që ka pasur fitime të tjera në baza të ndryshme, të cilët kanë ardhur për qëllime të tyre përfitimi. Pra, qoftë përfitim personal, qoftë për përfitim ekonomik. Duke i shitur ato, duke rritur vete, duke krijuar rating vetes në rrjetet sociale ose arsye të ndryshme. Pra, nuk e shoh në atë aspektin e madh të kësaj.